Nexus Park Tirana. Një park industrial i ndërtuar për qëllime magazinimi dhe logjistike. Realizuar nga arkitektet e njohur italian të Studio Amendola. Arkitektur unike e stilit italian. Nexus Park Tirana shtrihet në një territor prej 52.000 m2 dhe ka një sipërfaqe magazinash prej 28.000 m2. Vendodhje unike, strategjike, në autostradën Tiran-Durrës, kilometrin 6, afër Tiranës, portit të Durrësit dhe aeroportit. Lehtësisht i arritshëm për klient, furnitor dhe punonjësit tuaj. Pozicion me dalje direkt në autostradë për në veri, jug dhe juglindje të Shqipërisë. Të gjitha magazinat janë me panele betoni të teknologjisë më moderne për të garantuar jetëgjatësinë dhe shpenzime minimale për mirëmbajtje. Lartësia e çdo magazine është 9 metra. Parkime private për çdo magazin. Nexus Park Tirana është konceptuar si një hapësirë pune, urbane dhe publike, me 250 vende parkimi për automjete. Me 3.000 m2 sipërfaqe të gjelbërt, 30.000 m2 ose 60% hapësirë komunitare të gjithë parkut industrial për bulevarde, rrugë, parqe, parkime, shërbime. Në brendësi të parkut ka bar-restorant, sallë për mbledhje dhe sallë shlodhjeje për punonjësit e të gjitha magazinave. Administrimi i parkut 24 orë sipas standardeve më moderne. Nexus Park Tirana, vendi strategjik për magazinin tonë.